Dëborës bret tufat e ujqyrve nga mali sulmojnë qend në qytetet greke. Temperaturat e ulta dhe dëbora kanë bërë që ujqyrit të zbresin nga malet në zonat e banuara në mjaft qytetet të Greqisë, duke shkaktuar frikë tek banorët. Një grup vullnetarësh për mbrojtjen e kafshëve kanë publikuar fotot e disa qenve të vrarë nga tufat e ujqyrve që zbresin në zonat e banuara për të gjetur ushqim. Në faqen e tyre në Facebook gjenden mjaft foto të qenve të vrarë nga ujqyrit gjatë këtyre ditëve. Rasti më fundit është nga në zonat periferike të Athinës, ku dyqen janë vrarë nga një tuf ujqërish së fundmi. Një vullnetar për mbrojtjen e kafshëve ka bërë apel për më shumë kujdes në këtë drejtim, duke kërkuar nga qytetarët që të mos i lënë qenë jashtë dhe në këto momente, pasi rreziku nga tufat e ujqërve është mjaft i madh.